I vran djalin në mes të Athinës, nëna e 32 vjeçari shqiptar, Urdhri erdhi nga burgu. E oma e 32 vjeçari shqiptar, arispapa, si cili u ekzekutua të djelë në kaluar në Greqi, ka bërë një deklarat të fort duke thonë se Urdhri për vrasin e ti ka ardhur nga brenda burgut. E oma e 32 vjeçari tha, Urdhri erdhi nga brenda burgut dhe ata vran djalin tim. E gjithë historia ishte brenda burgut. Treher, Aris u plagos, Urdhri ishte nga brenda burgut sepse Aris donte të largohej. Unë nuk dua të mere më me ju, mbaroj, dhe ata e vran. Le të kalbe në burg këta njerëz që kanë vrarë kaq shumë njerëz. Të gjithë miqtë e djalit tim janë vrarë që nga viti 2009. Ai mund të tregonte, kështu që ata e vran. Nuk e di kush shihet pas vrasjes së fëmijës tim. Vrasësit vazhdojnë të bëjnë punën e tyre, vetëm policia i di këto. Të gjitha. Shqiptari ishte i friksuar dhe lëviste gjithmonë me antiplum, por ditën e vetme që nuk e veshi u ekzekutua. Autorët e vrasjes dyshohet se janë grupet kriminale rivale, pasi sipas mediave greke viktima ishte pjesë e një bande që vepronte që prej vitit 2007-2008.